Mirë më ngjis, miq, mirë më ngjis. E kam një pyetje për ju. A ju ka shku ndo një hendër mend se sa kohë gjeni në rrjete sociale? Hi, edhe ta fësht një shkem, ta fësht grupi që në Gjermani, që në Austri, brr! Qa një ka bënë, Sadek? Shikues të ndëruar, jemi në lokalin e vogël legendar të një tosteri... Tosteri. Falni. Tosteri që punon që qindra vjet në qytet... Njera vjet. Në qytetin tonë të Prishtinës. Kjo për të fërqe. Sa palmen postohet kjo video, Suke? Dhe ishte profesor me të... Mjap!